la bine vândi, e shumë flat. Na qët janë shumë haje, fremnat janë shumë hot. Tërmeti është e t'balle sekundi nuk bën klak. Efekti është e gji, papir dë bëndu tap tap. Qët janë shumë haje, fremnat janë shumë hot. Tërmeti është e t'balle sekundi nuk bën klak. Efekti është e gji, papir dë bëndu tap tap. Bamani, Bamani.